për samitin e Ballkanit, integrimin dhe atë se çfarë ka arritur ky samit, po gjithashtu edhe për përgjigjen negative që i erdhi Kosovës për liberalizimin e vizave, ndërsa në këtë pjesë të dytë do të ndalemi tek situata politike në vend, duke nisur me zonjën Mesi që nga marrëveshja që nënshkruat sot me 21 parti të tjera për Aleancën për Shqipërinë Evropiane. Tani një pyetje kështu mund duket si pyetje me humor, por në fakt është një pyetje që bëjnë së gjithë shqiptarët. Cila marrëveshje do të dalë më e fortë? Marrëveshja që nënshkruan opozita për të mos hyrë në zgjedhje apo marrëveshja juaj? Kemi parë marrëveshje të partive politike individuale që bëhen së bashku për qënë më të forta në një proces zgjedhor për të marrë më shumë vota, për të pasur më tepër përfaqësues, qoftë në kuvend kur bëhet fjalë për zgjedhjet qendrore, qoftë në këshillat bashkiake, apo për të lobuar gjithë së bashku për një kandidat të mundshëm për kryetar bashkisë, kemi parë. Por është hera parë që në Shqipëri ne shohim një koalicion i cili firmos për të mos hyrë në zgjedhje, për të bërë më të fortë çfarë? Për të bërë më të fortë në rrugë, për të bërë më të fortë gjatë protestave, për të bërë më të fortë koalicion zyrtar, për të bërë më të fortë në procese antidemokratike, kjo është hera parë që shihet. E sigurisht në vazhdim të koalicionit ASHE, ku Partia Socialiste dhe Partitë Aleate kanë pasur gjatë viteve të fundit, sigurisht në atë linjë shkon dhe marrëveshja firmosur sot me Partitë Aleate, me qëllim që të hyjmë në zgjedhje, jo si Parti Socialiste e vetme, por si një koalicion i Aleancës për Shqipërinë Evropiane, pikrisht në të njëjtin logo, në të njëjtin emër, aty ku dhe qeveria shqiptare dhe parlamenti përpunon në lidhje me procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. E sigurisht, ku flasim për zgjedhjet, zgjedhjet do mbahen me 30 qershor, nuk ka, le të themi, asnjë arsye që pse zgjedhjet mos mbahen dhe pse zgjedhjet të shtyhen. As në rastet kur vendi mund të rrezikohet nga ndonjë konflikt civil, Zoja Mesi, siç është paralajmëruar. Tani që Partia Demokratike dhe Zoti Berisha kanë provuar gjatë gjithë leadershipit të tyre që janë të gatshëm për çdo dhunë dhe për çdo lloj le të themi kërcënimi të sigurisë publike, kjo është provuar. Dakor, meqense ju pranoni që mund të ndodhë, jeni gati të hapni rrugë? Për çfarë hapim rrugë? Në qoftë se ju thoni që Berisha ka provuar që arrin të bëjë çdo gjë për pushtet, dhe në qoftë se kjo dëshirë, gjithmonë duke u referuar deklaratës tuaj, vijon ende për të bërë çdo gjë për pushtet, ju do të hapni rrugë apo zgjedhjet do i mbani duke luetur me një vetvrasje politike, në momentin që dorëzuan mandatet do larguan nga kuvendi. Kryen vetvrasjen tjetër, e cila është mos pjesëmarrja në zgjedhjet lokale, dhe unë shpresoj që me kaq populli shqiptar të mos i shohin më disa le themi politikan të cilët qeverisin qoftë në pushtetin qendror, qoftë në pushtetin lokal, dhe besoj që shumica prej tyre po dalësh edhe sot tani të pyetesh dhe dalësh në sondazhe, do të thonë që më së fundi disa le themi politikan nuk do jenë më pjesë as e platformave, as e diskutimeve, as e institucioneve. Dhe kjo jo se e desh Partia Socialiste, ky është një vendim totalisht i palës tjetër. Në fakt duhet informoj apo duhet diskutoj edhe në parim, edhe me publikun, pavarësisht se neve nga që jetojmë, punojmë me një çështje të tillë, sigurisht që mund ta kemi një mirë kuptim apo një kuptueshmëri më të gjatë të gjithë, le të themi, çfarë po ndodh me politikën e brendshme. Por në publikun e gjerë sigurisht ka gjithmonë ato që nuk e kanë informacionin, ato që nuk i intereson, dhe sigurisht dy palë që janë simpatizan kryesisht të forcës politike të majtë apo të djathtat, Partisë Socialiste apo Demokratike apo Lëvizjes Socialiste për Integrim. Të kujtojmë pak fillimet dhe gjenezën, po dhe sot, çfarë pretendon sot ky koalicioni që nuk do hynë në zgjedhje? Jo, koalicioni thotë do hynë në zgjedhje, po para me kryeministrin. Çfarë thotë? Mos frynë. Jo, ajo është e treta. Thotë që kemi zgjedhje, kishim zgjedhje në 2017, zgjedhje të cilat ishin të kompromentuara, shitblerja votave të tjerë që solli Partia Socialiste në pushtet. E dyta, na kanë mbaruar të gjitha mjetet demokratike për të folur, për të negociuar dhe për të ushtruar funksionin tonë si deputet në kuvend. Dhe e treta, nuk duam Ramën kryeminister. Po. Tani, nëse duam të analizojmë faktet dhe shifrat, tentoj gjithmonë të shkojmë në faktet dhe në shifrat, pa qenë fare emotive, nga njëra pala apo nga pala tjetër, për të justifikuar apo për të bindur qoftë edhe opinionin publik, për t'i dhënë ca element shtesë në duart e tyre, për t'i thënë që po, zgjedhje të kompromentuara, thot Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim. Çfarë ndodhi para se të hynë në zgjedhje në vitin 2017? Dole nga qadra, bas një dakordësie me kryeministin Rama,
për të pasur një qeveri që për herë të parë në Republikën e Shqipërisë kemi një qeveri i cila ndërtohet posaçërisht për të menaxhuar procesin zgjedhor në 2017-ën. Çfarë kërkoi zoti Basha? Ju ofrua Ministria e Financave, Ministria e Drejtësisë, Ministria e Arsimit, se po ka shumë administratë dhe po që dolën dhe po shkojnë dhe po bëjnë zgjedhje. Ministria e Shëndetësisë, edhe aty ka shumë mjek dhe ka shumë dhe infermier. Zëvendës kryeministri, një mori institucione të tjera të dyta, si dhe përmendi këtu dhe OSHE, sepse ka shumë të punësuar, sepse edhe të punësuar me gjitha setet e tjera mund të përdorin në fushata. Ju dhanë dhe gjitha. Shkuan drejt aty që do kërkonin dhe kanë dhe sot, që kryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve përfaqëson jo majorancën, por përfaqëson opozitën. Flasim me fakte. Ju ja dha diçka në 2017. I dha një sekond. Ja një i gjyllur. Jo, shumë çështje jam mesë se e keni thënë shumë herë, e keni thënë shumë herë këtë gjë. Por ju po debatojmë pse i dhanë gjithçka dhe ju nuk mund të kishim çt kishim dhe garantuar të qeta. Dhe është fakt që në 2017 kishim zgjedhje me kostot më të ulta dhe shumë qetësi. Çfarë ndodhi? Dy elemente shumë të rëndësishme. 35.000, 40.000 komisioner firmosen gjithë procesin zgjedhor. Pra, në një farë mënyrë të ligjëruan gjithë procesin zgjedhor. Dakor, të qartë dhe mesi se keni. Hera par që në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve ti nuk ke as një ankim, as në kolegjin zgjedhor. Dhe pasivi i gjysmës 2 doli që zgjedhjet, ne nuk i pranojmë 2017, sepse ishin të kompromituara. Kur Partia Demokratike thotë se donin dy elementë shtesë, kemi përgjime shtesë, kemi firmojmë pretendimet e opozitës, po së pari. Këtë po shmang dhe po ja lëmë atij problemin e mos denoncimit në kohë të problemeve të zgjedhjes se kishin ose alibive që kishin. Nëse ju e bëtë të sakrificën 2017. Tani, një përgjim i cili nuk është e provuar. Zemë si më lutem. Hedhë poshtë në sistem zgjedhor të mirëfirë me 20.000 komisioner. Kjo është një alibi opozitë, po lejmë një anë. Nëse ju bëtë të sakrificë në 2017 dhe duhet të marrim fund të deklarimet kategorike që nga gazetarë që nga politikanët, se në 2017-ën Basha dhe Rama na treguan që mund të kalojnë çdo lloj parashikimi dhe nuk është çudi që ta bëjmë prapë. I kthem sërish me një pyetje të një smesi. Nëse ju bëtë këtë sakrificë duke i futur ata në qeveri në 2017-ën dhe prodhuat zgjedhje të qeta me kosto të ulët dhe qytetar të sigurt, pse të mos bëhet sërish kjo formulë zgjedhje për një muaj, dy muaj, që në 30 qershor shqiptarët që nuk janë as të PS-s, as të PD-s apo të tjera, por që janë qytetarë do shkojnë në kutinë e votimit, votojnë të shkojnë pa frikë. Do të thonë ju thoni që një herë në 2 vite ne duhet të krijojmë një qeveri. E ka thënë kryeministri juaj. Teknike, një qeveri tranzitore, një qeveri që janë çfarë të doni. Emri pse? Kryeministri juaj po kërkon opozita dhe këtë e kërkon zoti Basha. Kuptoni se çfarë precedentit krijohet me qëllim dhe vetëm për hir të pranimit të rezultatit të zgjedhjeve nga ana e opozitës. U tha nga ana opozitës që nuk kemi më mjete demokratike për të ushtruar në kuvend. Statistikisht, e dini që zoti Basha ka folur 2 orë më shumë se kryeministri? Unë djekë gjdo seancë parlamentare dhe sasia nuk është cilësi e para. E dyta, jo, kemi një pretendent në 2007. Nuk ka ndonë ndonjëherë në qeverisja në Partisë Demokratike, që lideri opozitës përfaqësohet si opozitar. Zëmë se vetëm një pyetje. Në 2007 me kërkesë të zotit Rama, që sot është kryeministër, janë shtyr zgjedhjet, janë shtyr për një certifikat. Dakor? Po. Dhe është shmangur. Shumë qartë. Kryeministri Rama që në Kavaj ka anuluar ditë përpara zgjedhjet për çfarë? Për të mos bërë konflikt civil ditën e votimit. Ajo që më shqetëson mua si qytetare pikë së pari, po si gazetare, është se si në këtë frymë që ju po shkoni sot, nuk po mohoj mëkatet e Partisë Demokratike apo frymën e gabuar të Partisë Demokratike. Si do të shkojmë 30 qershor ditën e votimit? Si garantoni ju si qeveri që jeni përgjegjëse për organizimin e zgjedhjeve që dita e votimit do të jetë sigurt e qytetarëve? Do të jetë sigurt e qet. Tani, jemi para një fakti ku dita e zgjedhjeve është një datë, le të themi, e përcaktuar në kushtetutë, e dekretuar nga presidenti. Cila është arsyeja për të shtyrë data e votimit? Sepse në një moment të caktuar del opozita dhe thotë që unë nuk marr pjesë më në kuvend, unë nuk dua të marr pjesë në zgjedhje, unë marr pjesë në zgjedhje me kushtin që kryeministri i vendit, kryetari i Partisë Socialiste që është partia në pushtet, të japë dorëheqjen. Për çfarë arsye? Jeni gati ju për të ulur në një tryezë të thirrur nga presidenti Meta? Jo, më thoni ju mua çfarë arsye? Siguria e qytetarëve zonë Mesi. Siguria e qytetarëve, pavarësisht se kush do të marr që Partia Socialiste ti ketë kërkuar Partia Demokratike që ne tha, nuk duam Berisha. Sa kolega, në vitin 2007 u shtyr zgjedhjet sepse për të
në vitin 2007 u shtyn zgjedhjet sepse kryeministri Shqipërisë Edi Rama atëherë kryetari i Partisë Shqiptare. Më fat më jepni një rast dhe ja ku avam. Qeveria ka sigurisht detyra funksionale dhe ligjore për të siguruar mbarvajtjen në çdo qendër votimi dhe qetësinë e duhur me qëllim që të shkojmë në zgjedhje të qetë, për çdo qytetar shqiptar të marrim pjesë me dëshirën e tij dhe pa ucenuar fare e drejta e votës në 30 qershor. Kjo është lehtë për t'u thënë, e vështirë për t'u besuar. Unë po ju bëj një pyetje që lidhet drejt për drejt me zotën tuaj zgjedhore. Partia Socialiste ka projektuar një kandidat për Bashkinë e Shkodrës, zotin Pietri. Kush do jetë rivali i tij? Pra, ju do shkoni të bëni fushat kundër kujt dhe përballë me kë? Nëse do të jetë zoti Pietri kryesorja, përgjigjja e parë dhe më pas ndalemi dhe se këtë do të ketë përballë. Tani në lidhje me gjithë procesin e kandidatëve, po shkojmë në diskutim tjetër. Jo, shumë, po jemi në kontekstin e zgjedhjeve, jemi në kontekstin e zgjedhjeve. Disa nga kandidatet aktual janë rikonfirmuar nga kryesia dhe por janë për Bashkinë e cila dhe në komunikime direkte dhe publike nga kryeministri njëkohësisht dhe kryetari i Partisë Socialiste. Po? Pjesa tjetër janë jemi brenda afateve ligjore deri në datën le të themi 13 maj. Por brenda për brenda proteseve tona të brendshme ne duhet të mbyllim deri me datën 5 apo 6 maj për të i diskutuar dhe për të aprovuar sigurisht në bazë të statutit dhe në kryesinë e Partisë Socialiste me qëllim që neve të aprovojmë në kryesi dhe pastaj sigurisht të bëhen dhe publike në varësi dhe të duke respektuar çdo element të statutit të Partisë Socialiste. Po. Sigurisht po të shohim se kush janë le të themi partitë tjera të cilat janë regjistruar për zgjedhjet qershori 2019-s. Ne kemi parti e cila s'ka deta asnjëse është parlamentare dhe s'mund të sjellin kandidat. 42 parti dhe sigurisht janë regjistruar apo janë në proces regjistrimi dhe kanë shprehur dëshirën dhe kandidat të pavarur, të cilët kanë dëshirën vetëm 5 nga mesi, nuk përbëjnë gara reale. Pjesë e garës. Nuk garantoj konkurrencë. Partia Socialiste do vazhdojë me garën e saj, platformën e saj me bashkinë që duam. Me vetveten? Ne po e pyesim Bashkinë e Shkodrës, nuk kemi kandidat pavarur. Jo me vetveten, me aleancën që ka firmosur sot kundër çdo partie tjetër politike që regjistrohet apo kandidat tjetër të pavarur. Mund të sjell diçka tryeza e dialogut të thirrur nga zoti Mesi. Zoti Mesi, shumë e qartë, shumë e qartë. Opozita nuk e bën opozita, nuk e bën majoranca. E kuptoj. Mund të ndihmojnë në klimën, mund të ndihmojnë në klimën e të krijuarit një terren të përshtatshëm për opozitën, sepse u that pak më parë që opozita ka patur kohë për të folur në seanca plenare, po do duhet shumë për të diskutuar. Keni një numër të saktë amendamenteve që janë pranuar nga opozita, të projektligjeve të propozuara nga opozita që ju i keni pranuar dhe i keni kthyer në ligje, të komisioneve të kërkuara nga opozita që ju i keni kthyer në komisione që realisht kanë prodhuar diçka, qoftë komisioni Tahiri, qoftë komisionet e tjera, meqense thatë kanë folur edhe tani, vetëm në 7 vite vetëm një projekt ligji është projektligji dekriminalizimit që është bërë marrëveshje politike për të mbyllur një krizë, jo se ka qenë vullneti kësaj majorance për të gjuar opozitën. Në fakt nuk është detyruar të gjuaj opozitën se është majorancë. Jo, sigurisht, zë jamë se lutem vetëm tani nga në komisioneve hetimore, opozita kërkon është me detyrim i majorancës për ta pranuar çdo komision ad hoc, çdo komision që themi hetimor. Sepse për zotin Tahiri po akuzojnë që nuk ka çuar policia dhëna, se po hym në shumë tema njëkohësisht edhe po ndahemi tek bisedimet. Çfarë prodhojnë këto komisione se ti mund ta pranosh? Tani, nëse kërkon opozita komisionin dhe majoranca aprovon, kërkoni që po majoranca të bashkëpunojë. Të prodhojë institucionet bashkëpunore. Sigurisht që kanë bashkëpunuar. Të lutem zonja Mesi, se opozita ka kërkuar reforma apo një komision ad hoc në lidhje me reformën zgjedhore. Ju jo vetëm që është një komision i cili ka pasur numër të barabartë anëtarëve dhe 2 bashkëkryetar, kemi shkuar deri në pikën ku zoti Balla i ka thënë që ja ku i keni letrën e bardhë, ja thonë që të ratifikohet nga SBE-u Diri dhe ne do aprovojmë çdo rekomandim të SBE-u Dirit në ndryshimin e projekt ligjit në lidhje me reformën zgjedhore. Vetëm sillni një draft të këtij propozimi, projekt ligji, dhe nuk ka ardhur një gjë e tillë. Nuk ka ardhur një gjë e tillë. E kanë kërkuar që në ditët e hershme të kësaj legjislature jeshtë aprovuar në një herë. Tani, rezultatet nuk i kemi në dorë majoranca. Nëse opozita ka dashur për të bërë një amendim, 1, 2, 3, 10 amendime, të cilat në rastin konkret të reformës zgjedhore, të dakordsuar dhe mos e bëjë dirin, dhe ne i kemi thënë po, pranojmë çdo rekomandim, çdo ndryshim dhe sillni në kuvend. Dhe nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Por në fund fare kanë preferuar pastaj të dalin jashtë. Tani ne kemi provuar dhe kemi le të themi krijuar të gjitha mundësitë me qëllim që opozita të ushtrojë gjithë funksionet e saj. Mund ta ndryshojë. Duke folur
pavarësisht minutave dhe cilësisë, cilësi nuk e bën net opozitës. Vjen keq nëse ju pretendoni që majoranca të bëjnë opozitën, dhe majoranca dhe majoranca të krijojë të cilësi. Mund të ndryshojë diçka. Majoranca po në parlament siguron gjithë infrastrukturën dhe platformën e duhur dhe kohën e dispozicion që opozita të flasin, të reagojnë, të përdorin mjetet demokratike. Zoja Messi, mund të ndryshojë diçka trueza e presidentit për të cilën të paktën parimisht të dyja palët e keni shprehur dakordsinë për të ulur qoftë Partia e Leatit Bashës, për cilat Basha thotë që ka një qendrim përbashkët me ta qoftë dhe zoti Balla, pra ka thënë që mund të ekzistojë mundësia e uljes një tryezë, ose është zoti Meta njeriu i duhur për të zgjidhur krizën politike në Shqipëri në këtë moment? Tani, zoti Meta, si president i Republikës së Shqipërisë, sigurisht që nga ana e kushtetutës duhet të le të themi ushtroj dhe mund të ushtroj të gjitha detyrat që i krijon kushtetuta apo dhe ligji. Nga një ran. Nga ana tjetër, ne kemi shprehur që në momentet e hershme të negociojmë, nuk negociojmë, të ulim dhe të dialogojmë, por çfarë le të themi duhet të dialogojmë, jemi të gatshëm për të ulur dhe për të folur me njëri tjetrin. Dhe sigurisht në tryezë të tillë, në dialog, po pa ndryshuar asgjë. Kush e thret? Po? Jo, fjala negociatë është unë të lëshoj këtë që ti të marrësh këtë. Domethënë, po me dialog, çfarë kuptoni? Jo, unë pranoj që kryeministri Rama të japin dorëheqjen me qëllim që zot Basha. Nëse nuk bën asnjë lëshim, çfarë bëre ka dialogu pastaj? Kush është ajo opozitë që vendos kush do jetë lideri i majorancës? Lideri i majorancës e vendos vetë majoranca, sigurisht, dhe e vendos dhe e ratifikon dhe e vullos vullneti i popullit. Nuk mundet majoranca të kërkojnë dhe të vendosin liderin e majorancës. Kush do jetë kryetari i Partisë Socialiste dhe kush do jetë kryeministër? Këtë sigurisht e vendos forca politike që ka marrë shumicën e votave. Shumë qartë. E vendos kuvendi dhe tu nuk ka si asë edhe një diskutim. Së pari. Dhe nëse ato kërkojnë me kushtin le themi maksimal që po ne duam le themi një qeveri tranzitore dhe largimin e kryeministit Rama, kjo është negociat. Kjo është bësh negociat të thuash po, unë pranoj 1 2 3 kushtet e juaja me qëllim amani vetëm hyjnë në zgjedhje. Nëse opozita nuk do të hyjë në zgjedhje, është problemi i tyre. Nëse opozita nuk do që të përfaqësojnë qytetarët, të cilët ja kanë votbesuar që në vitin 2000, më falni, 91, Partisë Demokratike apo më vonë Lëvizje Socialiste për Integrim kanë besuar platformës së tyre zgjedhore dhe vizionet e tyre për qeverisë, le të themi, vendin, është problemi përsëri opozitës. Dhe këtë nuk është fare problem të majorancës. Majoranca po ka sfidën dy element që siguroi zgjedhje të lira, të qeta dhe transparente, dhe sigurisht që të siguroi që çdo qytetar që ka dëshirë për pjesëmarrjen, pjesëmarrjen për të votuar në qendrat e votimit. E sonë 2 minutat e fundit do të ketë zgjedhje me 30 qershor sipas jush edhe gjithë leximit situatës politike. Unë ja bëja këtë pyetje zotit Balla, sot më tha nuk jam në Sadamu, si edhe asu nuk jam. Por duke ju referuar gjitha elementëve që diskutuam dhe të pyetjes suaj mbi presidentin e Republikës, e provoi Bujar Nishani në 2017-ën, një president me profil më të ulët politik se zoti Meta, po duket se po hyn në këtë rrugë edhe zoti Meta, por zoti Meta përveç se është politikan më i fortë, ka një paragjykim për shkak marrëdhënies tim me LSI dhe nuk besoj që do të ketë sukses tendenca apo tentativa ti për të ulur palët. Një dialog po kok në kok ose një dialog e negociuar ndërkombëtar mund të jetë zgjidhja, ndërkohë që është momenti për të dëgjuar zonja Messi po edhe kolegët e saj, thirrjet e Ditmir Bushatit, Niko Peleshit e të tjerë ish ministra apo figurë qendrore të Partisë Socialiste që bëjnë thirrje për stopim të arrogancës, pasi toleranca më të fortin nuk e bën më dobët. E qartë, mbyllim kështu, një fjali zonja Messi, jemi në fund, nëse ke diçka për të thënë. Ndoshta duke u nisur dhe nga fjalia e fundit, nuk të bën arrogant një sjellje pro ligjit, pro kushtetutës, absolutisht. Arrogant të bën nëse nuk dëgjon dhe... Dhe këtë thënë të zoti Bushati? Besoj që ju dëgjoni diskutimet edhe të mi apo të kolegve të mi në kuvënd. Dhe unë, para se t'i kërkoj dikuj tjetër llogarinë politik, unë i kërkoj vetësime llogarit, çfarë unë kontriboj në politik, çfarë unë jap në politik, dhe ky është mesazhi im sot, dhe për sa kohë që do të jem në politik, ky do jetë dhe do vazhdoj të jetë mesazhi im, që kërkesat e llogarisë, për sa kohë që jam në politik, do ja kërkoj vetësime, do ja kërkoj kolegëve, sigurisht të partisë ime, për t'ia kërkuar pastaj antarëve të tjerë apo të opozitës. Nuk ka le të themi thirrje apo të ndonjë nënkuptimi ku disa antarë të Partisë Socialiste po i kërkojnë disa antarëve të tjerë Partisë Socialiste për të reaguar le të themi ndryshe. Partia Socialiste
Në fund fare, ka dy element. Një element ku individi dëgjohet dhe individi është i lirë për të thënë opinionin dhe mendimin e tij, por në fund ka një vendim të përgjithshëm të kryesisë të Partisë Socialiste që mbyll me qëllim që neve, me qëllim që neve së bashku të kemi një linjë politike me qëllim që qeverisë. Unë ju falenderoj shumë të dyjave që ishit me mua në studio. Zonja Selita Mesi, faleminderit, Esiona, faleminderit, shikues të nderuar, kemi ardhur në fund të kësaj hapësire të Drejt për Drejt. Unë ju falenderoj që na ndoqët, ju lënë në shoqërinë e programacionit të Report Televizion. Fillimisht dosja K dhe më pas në orën 23:10 emisioni pa gjurmë. Mirupafshim.